kemi pas ujë për pastrim, 3 javë nuk jemi pastru asnjëherë. Gjitha ishëm me flak gjata, edhe ato ka qenë shumë katastrofë për neve, shumë u konë në eronë, na që qenë në pastrim vetëm me nxes një herë, me i pastru të sy durët. Kështu që në shpe nuk e di ke askush. Askush nuk e ditë, as vetë se kom ditë. Kur kom shku në shpe ata se dishin, po ishtë terë, edhe nuk kom hymra në. Se zdo isha më joran be fasi, kom thirë të tira. Ka dalë motra, edhe kur ka thonë dinori, ata gjithë jënë këthy dhe jënë ullë. Dirësa, ajo ka thonë dinori, ja, unë e kom hymra në. Më kujtohet këshile e gjyshit kur kom hyje. Folja se e kisha dhe gjyshen atë. Gjyshja ishte e verber dhe shordër të uja. Po, pyti kush është e murvesh, po nuk besojke. Deri sa mi ka prek flokt. Me flokë është bindë se une jam. Atëherë, folja me ta, gjyshe është ngritë në kam prapë dhe më ka dhënë dorën. Tha, në dëgja, që po thamë, tha, erdhe në shpe, tha, shpu. Tha, më sharo, se me e lirje konë atje, tha, së sakto. Atje, tha, e ke ditë kush është, jenë konë me uniformë, tha, e këtë kanë me të ardhë shumë kush, tha, dhe kanë me qenë pa uniformë, tha, nuk kemi ditë kush janë. Tha, kështu që duhet me pas kujdes, tha, gjatë tonë jetës. Dhe më ka këshilu, më ka thonë, dhe gja, ti e ke kry misionin tonë, si një vajtë shqiptare që ke qenë, e ke kry ashtu qysh është dashtë dhe qysh kom pas dëshirone. Mus harra, se jeta është e gjatë, edhe më ka thonë, anëmiku ujë i flenë, e rrenë, anëmiku së flenë asë rrenë. Duhet të kesh kujdes, se një ditë para se të vdesësh, mundesh me bo gabim edhe nga i gabim i yti me pësu njerëzit tjerë. E ma mirë është, asë gjëmë nëse nuk bon tjetër, ta mbrosh atë që e ke bodere me tani. Se sa, të bësh diçka të keqe edhe ma mirë të mos ekzistosh fare se sa që ke bo diçka edhe se ke mbrojt. Kështu që je obligume deri sa ti jesh gjallë me mbrojt këta që e ke bo deri me tani. Mos, të thjesht, mos me, ashtu më ka thonë, mos me aqit veti, familjes, rrethit, farefisit, faqin e zezë. Kështu që mbroje këto që e ke bo dhe nëse asgjë tjetër zbonë, mos je dëmshme për shëqërin, për kombin, për atë dhe unë mjafton për ty. Falënderit për Tina, ju kom përmbajt asajna, po në vazhdimësi i kom përforcu këto. Nuk kom nejtë, gjithmonë në kohë kom bo diqka. Nga gjitha i përjetim, gjardjet e dy vjeqarja pos dokumenteve të arrestimit dhe lirimit nga burgu, mban edhe një dhurat nga babaji. Kemi qenë shumë vajza, ka pas shumë dhe s'ka pas ven ku me fjetë, ka dy flej shumë një shtratë, kam pru dhe shtratë atjerë dhe s'kemi pas ujë për pastrim, 3 javë nuk jemi pastru asnjëherë, gjitha ishëm me flak gjata edhe ato ka qenë shumë katastrofë për neve, shumë u konë në eronë, na që qenë në pastrim vetëm me nxes një herë, me i pastru të sy durët dhe kur ka ardhë një gardien, unë i kom lafloq në ujtë vëtaftë. Edhe kur ka ardhë dhe më ka pa, kur ne kanë hapë dhere në banjës me jemi dalë, se vishin gardienit i kemi pas, po ka një herë vishin edhe gardienit në zavendësim, se qa që ka pas, ka lavlak. Mirë po a i ka qenë një person që i ka pas lidhje me ta fërmit e mi. Bajram Peci, një fshat i shashës të Mitrovicës Veriore, edhe ka ardhë baba në vizit, i ka thonë babes. Ka thonë, po më vjen keq, po jënë mu shmorra. U shku baba ka bli barë, i ka thonë nuk u caj, po ka thonë po mjen keq, po është dasht një krahën me bli. Edhe u shku baba e ka bli atë krahën, e ka pru, e nga ka shpëtu me ta, edhe gjatë tonë kohës sa kemi qenë Mitrovic, e kemi përdor këtë krahën.